Besimtarët katolik dhe ortodox në gjithë vendin kanë kremtuar Pashkën dhe ringjalljen e Krishtit. Purimet për më shumë bërësi, flaka e shenjtë dhe vezët e Pashkës ka qenë përbashkëta e festimeve, duke dhënë mesazhe paqeje dhe harmonie për njerëzimin. Fshati Nart ka qenë epiqendra e ritualit të Pashkës për besimtarët ortodox në Vlorë. Qindra besimtarë kanë pritur ringjalljen e Krishtit në kishën Shën e Diela në Nart, teksa festa ka vijuar me karnavalet, një festë pagane që zgjat 3 ditë. Edhe në qytetin e Fierit kanë qenë me qindra besimtarë që janë drejtuar prej mesnatës katedrales Shën Gjergji për të bërë pjesë e ceremonisë ringjalljes së Krishtit. Me qirin të ndezur ndërduar, ata kanë uruar njëri tjetrin për mbarësi. Në qytetin e Serenatave, në Korçë, festimet për Pashkën janë shoqëruar nga aktivitete dhe festime. Besimtarët kanë shkëmbyer edhe vezët e Pashkëve me njëri tjetrin, duke përcjell urimet për shumë paqe dhe dashuri mes njerëzve. Edhe në qytetin e Elbasanit, me qindra besimtarë kanë mbushur mbrëmë dhe mëngjesin e sotëm, kishën Shën Maria në lagjen Kala, për të marrë pjesë në mesh. Besimtarët kanë uruar njëri tjetrin teksa këmbenin vezët e kuqe që përgatiten posaçërisht për këtë ditë. Festa e Pashkëve simbolizon ringjalljen e Krishtit pas kryqëzimit të tij dhe është festa më e shenjtë për besimtarët e krishterë.